Horoskopi mujor, shkurt 2024, parashikimi astrologjik i ujeve. Dashi, puna, për ju shkurti do tjetë një muaj i cili bremton suksese financiare, është e mundshme dhe nisja e biznesit familjar, por asë mirë dhe shpërblimet në pun, nuk do të mungojnë. Do të arini të gjeni drejtimin më të mirë për të cilin keni gjurmuar, gjë e cila do të përjetoj si përvoj shumë të këndsh me njetë tuaj. Shëndetje Nëse do të kujdesen i përushime dhe do të ushtroni së paku dyher në javë, nuk do t'jeni kur farë problem është një tuaj, imuniteti do t'jetë në maksimum, është i mund shumë problem për fshikë e urinës. Dashuria, duhet pa tjetër të përshëndrojni në dhënje në vënd që të meni dhe të prisni për të fituar, janë të mundshme disa vëshërsti dhe gritje në mardhënje tuaj e dashërore, njërë po do të pristi momente të përbash këta te për të bukura. Për të shën lidhja e harmonishme është e nevojshme që të dy të angazhojni dhe të kaloni sa më shumë kohë së bashku. Demi Puna Gjdoj gjë që keni planifikuar në fushën e karierës në shkurt mund të realizohet nëse investoni mjaft angazhim dhe kohë. Prestigji afarist do t'ju ngrihet. Më së shumti, nëse pranoni sfidat dhe detyrat e eprorëve, madje edhe nëse puna aktuale ju është bërë monotone, do të jetë me aq ndryshime interesante sa që nuk do të dëshironi të punësim tjetër. Dema të cilët nuk janë në një marrëdhënie pune, mund ta sfidojnë veten e tyre në sferën e marketingut. Shëndeti, janë të mundimshme infeksionet urinare. Nga krau tjetër duhet të pini sa më shumë lëngje dhe të gjeni kohë të mjaftueshme për pushim dhe rekreacion, i cili duhet të jetë shumë i nevojshëm për shëndetin tuaj. Dashuria, ndjenja do t'i keni të përzierja. Piknikët dhe darkat romantike me partnerin mund të forcojnë marrëdhënien tuaj. Dhe ma të nuk do të kënë shumë fat në gjetje në shpirtit binyak gjatë këti muaj, edhe në lidjet e gjata dhe ato të shkurtra, do të kënë probleme sepse po kaloni në për periudhën kur çdo gjë u nevrikos dhe lehtë zemëroheni, gjë që partneri nuk dëshiron që ty u toleroj, silluni natyrshëm dhe me sinqeritet dhe e partneres edhe gjithë gjithë do tjetë në regull. Bijakët, puna, edhe pse po mungon në dhe gjastat e mira për avancim, vendosëmëria juaj ndoshta do t'ju të qoj dhe rea ty ku do të vendosë të fitoni para, në përmjet rogve ilegale, mirë po rezultati i vendimit të tjil mund të jetë fatal. Mendoni mirë ja avlendit shka e tjil, vetëm pas 19 shkurtit mund të pris një gjasat të cilat mund të ndihmojnë të levizni në vend nëmërim. Në krau tjetër, që të kujdes shumë në datë një 16 shkurt dhe lini gjëra të shkojnë në rjedat e veta. Nëse nuk e një arsye të brengoseni, sepse nga krau tjetër do të keni dhe ndihmonë, e atyre të cilve në fakt do tjetë e nevojshme për në këtë moment kyç. Shëndeti, mironi me sport, përpishuni që të usheheni shëndetshëm, disa të shenjësuaj këtë muaj duhet do shta dhe të rikuperojnë dhimbje në kokës e cila do tjetë e shkaktuar dhe nga ndryshimi i motit. Dashuria, dashuria këtë muaj do të lullëzoj për të gjithë binyakët, Në gjysmën e parë të muajit do të keni dëshirë të flakët për një lidhje fizike, e ndërsa pjesën e dytë do të dëshironi të kënaqeni në çastet romantike me partnerin tuaj. Lidhja me partnerin do të varet se sa do ta balanconi jetën tuaj në shtëpi me ambicet tuaja. Ja. Binjakët e martuar do mund të kenë mos kuptimin me partnerin, por dhe me grindje në pjesën e dytë të muajit. Dhe mos të të e trathoni partnerin sepse do t'ju kushtojë ndërprishje të kushtoj, martesës në të cilën ju keni dhënë shumë mund. Gaforia, puna, e prorë do t'ju besojnë disa projekte që asuni me entuziasm dhe me kreativitet që suksesi juaj t'jeti i garantuar. Do t'i studioni ku fitë tuaj dhe do t'u një një të stërinjë, me gjitha të mos të e proni sepse nuk duhet të lejoni që puna të filloj për të drituar dhe aspektet e tjera t'jetës tuaj. Shmang një grindjet me kolegët në duke të parancishme, por kjo do t'ju bëjë që të shëndroj në konflikt serios. Shëndeti, me data 15 shkur që të gjithë do të shkoj mirë, mirë unë i me ushtrime dhe bëni gjumë të mjaftueshëm edhe nuk do t'keni kur farë problemesh. Dashuria, nëse e një në lidhje të gjatë apo të martuar, përvoni martë një në tuaj dhe aplikoni diçka të re, piknik të shkurëtër, lojra seksi, qfar do qoftë dhe mund t'ju këthej dashuri në rjedhën e dëshiruarë. Nëse nuk do t'i kushtoni kujdes dhe kohë mjaftueshme, partneri mund të interesohet për dikë tjetër. Gaforet e lira do të kenë disa njoje interesante, mirë po të gjithë gjithë do të mbetet një raport njësor dhe lidhje pa obligime. Luani, puna, inspirimet nuk do t'ju mungojnë, vetëm nëse duhet të merë një iniciativ dhe sukses të avancimit të cila do t'jenë para jush. Do t'keni njështë, vullnet të bëni diçka krejtësisht të re dhe në këtë mënyrë do të kënaqësh kolegët dhe prorët tuaj. Mirë po për shpërblim monetar do të detyrojë të prisni. Luanët e pa punësuar do mund që të zjedhin oraret dhe o shpertat të cilat do t'jende rritiku të shpejta të cilat do t'fillojnë të, të arin. Shëndeti do t'jeni plotësisht të shëndetshëm. nga fundi i muajt, angazhoni më shumë rrethimunitetit, janë të mundshme dhe ftohjet dashuria, fillimi i muajit do të sjelli takime shumë interesante. Nëse tashmë i jeni në lidhje apo i martuar, kushtoni pak më shumë kohë dhe me dashuri ndaj njëri tjetrit, sepse dashuria do të lulëzojë sikur në fillim. Virgjëresha Bota profesionale Për pjestarët e shenjës e virgjëreshës, shkurti nuk është muaj më i volitë për karirën të punësuaj do t'jene një të shumë të madhe dhe janë të mundshme mos pamet me kolegët gjithsesi. Në punës do të rohet një atmosferë shumë negative, edhe pse do t'keni forcë dhe vëdhullnet të mundshëm për ta përmirësuar situatën dhe t'i respektoni afatet, nuk do t'arini t'i gjitha deri në fundin e muajt. Bohu i durueshëm dhe prit deri në muajnë mars. Shëndeti Vetëm në përmjetë, Ushtrimeve intensive do të arini që të liroheni nga stresi grumbulluar, pushoni dhe gjeni një mënyrë për relaksim dhe do t'ju nevojit e gjithë kësaj periude te për të lodhshme. Dashoria dhe bota sentimentale As në sferën e dashoris dhe familjes nuk do të keni një njëjarje shumë pozitive, shumica e lidhje do të bie nga kriza shumë të mëdhatë të cilat do të mbjetojnë vetëm në e vërteta apo dhe të forta, mirë po vetëm ato nëse angazhojen dhe përmirsojnë mardhënjën e tyre. Virë gjëreshave e beqare u busqesh fati le temi në i mënyrë për njojët e mira, mirë po nuk është momenti më i mirë për fillimin e lidhjeve emocionale. Peshorja Për peshoret në botën profesionale Për ju të dashura peshore, Kjo do të jetë një periud e duhur ku duhet të uleni dhe të mendoni mirë se qëfar ndryshime është dëshironi të keni në punë. Ndoshta është koha e duhur dhe të ndisht një dëshira tuaja apo dhe të ndëroni profesionin. Këtë mund të realizoni me sukses me datën 5 dhe 7 shkurt, pra kur është fjalla për punën, zëgjot dhe të shkoj për dore. Të papunsuar le të bëhen gati, pasi kjo do të jetë një periudhë shumë e mirë që përfundimisht të marrë një ofertë të shkëlqyeshme afariste. Shëndeti do të keni përplot me energji veten tuaj. Përgjithsisht shëndeti do të jetë i mirë, mirë po kushtoj një kujdes gjëndrës tiroide. Dashuria dhe bota sentimentale. Peshorët beqare nuk do mund të kenë një botë për ta quajtur veten shumë të mira, në mardhënjit e tyre i cili i pret me një lidhje të zjartë dhe shumë romantike me personin të cilin duan të njojnë dhe ndoshta do të njojnë në fjodhim të këti muaj. Peshore të cilat kanë gjetur shpirtin e tyre binyak do të kënaqen të ashme me momentet e mrekulueshme të përbashkëta është e mundshme dhe shtatë zania për këtë shenjë zodiakale për gjinin femërore. Akrepi, puna Para akrepave është një vendim shumë i mirë dhe i math, por dhe i rëndësishëm. Do shta më mirë është të konsultojni me shefin dhe bashkarisht të studionin se cili dhe ishte dhe primi më i mirë në mënyrë që të gjithë dhe jenë fitimtar, cilin do rrugë që të niset për para punës do tjepet maksimum i juaj dhe shpërblimi nuk do të mungoj. Të pa punësuarit të duhet që të presin marsin, po sa qërishnës të kërkojnë punë në teknologjin informative dhe në tregti. Shëndeti. Përfundimisht do e kuptoni për shëndetin se duhet të kujdeseni shumë. Është koha që përfundimisht të filloni të kushtoni kujdes ushqimit, por dhe aktivitetit fizikisht. Dashuria, bota sentimentale. E gjitha duhet të keni të bëni me një bot e cila duhet të dëgjohet zemra juaj. Nëse keni ndjenjë që ajo nuk është e duhur, mos humbni kohë, por hiqni dorë dhe vazhdoni tutje. Shigjetari, puna, keni inspirimi një grumbull i desh punoni holosisht të gjitha planet për para se ti ekspozoni në mënyrë që të mos kuptohen nga bimisht. Në gjdo projekt të cilit këtë muaj do t'i përkushtohen një me zel, do të ketë sukses të e për të madhë. Pjestarët e pakënajshur të shenjës të shigjetarit mund të presin ofertë të mirë për punën dhe profesionin e tyre, po sa qërish nëse shfjala për mjekësin dhe punën në kompjuter. Shëndeti! Djeshmëria ndaj ndryshimeve të motit do mund të sjellë rënje të imunitetit dhe ftohje, gjë e cila nëse nuk mund të angazhoheni dhe nëse nuk mund të ndryshoni shprehjet e këqija, të cilat po ju rrezikojnë kështu shëndetin. Dashuria do të shkëlqeni nga vetë besimi, prandaj karizmi juaj do të josh i gjinin e kundërt, ashtu si një magnet. Beqarët ndoshta do duhet të zgjedhin me kë do të fillojnë lidhjen, ndërsa pjesëtarët të cilët janë në një lidhja apo të martuar, vështirë se do të përbalin svitën, sepse për një herë do të gjende në një shëqëri që e cila i takon njerëzve të famshëm. Lidhjet të cilat fillojnë tani, do të jenë më të sigurta dhe më afat të shkurta që do të rezultojnë ndoshta në një martesë të shpejt, madje dhe me trashëgimtar. Britsi api, profesionalizmi, puna dhe të gjitha angazhimet është momenti i durë që ta nisni nga afilimi, edhe të punësuarit dhe të papunësuarit është një ultimatum. Puna e cilja nuk ju si e lumë të ri, asë për kraje profesionale nuk ju nevojitet, së shpeti do të vini pikën kur do ju duhet që të përbalin i me këtë stres dhe në fakt nuk është periu mirë për të papunësuarit, punësuarit, të cilin e japin në dërgimin e përhershëm të parashitjeve, të intervistave, dhe nuk është me sukses për këtë muaj. Shëndeti i tyre, jeni shumë të prirë nda i ftohjeve dhe viruseve, asesi do të kuptoni një gjithësise dhe ushimi me ju aktivitetin nga të cilët nuk i dëshironi dhe do një të hishtë dorë dhe nuk ju sielin a i gjithësio të mirë për shëndetin të uaj. Në krau tjetër të kalujme dhe në sektorin e dëshuris dhe botën sentimentale për shëndetin të uaj zotja Shkruani i partnerit këngë gëzojë një meracion shtëpijak dhe me surprizë seksi, madje edhe kur të angazhojë një shumë pak, do t'ju këthejet shumë fish. Para britsjapëve bësharë është një takim vendimtar, aventurë të cilën do të mbajnë mëndë për gjithmonë se sa do të zjasë dhe varet vetëm nga ju. Ujori, bota profesionale dhe puna, komunikimi me kolegët dhe e prorët është në nivelin më të lartë, dhe kjo ka për të sillë prestij shumë të mirë dhe do t'ju hap një derë të re. I jep çdo gjë nga vetja dhe përqendrohu në suksesin që keni të garantuar. Megjithatë, keni kujdes. Situatat e papritura të cilat kërcënojnë që çdo gjë mund të prishet, mirë po do të arrini të përballeni me to. Shëndeti. Kënaësia me ushimin e pashëndetshëm i ka pasojat e veta. Imuniteti do të bjerë ndeshëm. Nga krau tjetër, si dhe qërkullimi i gjakut dhe eshtrat, por dhe tensioni dhe presioni i gjakut. Bota sentimentale pra dashuria, i kene të dyja opcione të gjeni zemrën dhe të jeni të lumëtur, ose të dërzojnë një rethanave dhe të mbylleni në vete, gjë që asesi nuk është karakteristik e shenjës tuaj zodiakale. Zidh një fatin dhe do të keni probleme të vogda, por shumë kënajsi që të keni një shumë të rëndësishme, do të keni lirinë, Ujorve biqarë nuk do tjetë as pak monotone dhe do të dalin në shumë sferat të cilat qfar të lojgjëje që të dalin më parë, do të njoj njërez interesant. Peshqit Puna Peshqit mund të presin për mjërësime dhe gjasa të reja në muaj shkurt. Përgjatë gjatë këti muaj i konfliktet me e prorët, mund të rezikojnë dukshëm atë të qfar keni punuar me zelë, pra në e përpishoni që ti kontroloni veprime tuaja më mirë që të përpishën të shmang një situatat e tila, ju presin u dhe ti me Shëndeti, nëse keni arritur ndjenjë e tensionit të grumbulluar që në fillim të muajt, bëni diçka për vete në mënyrën se si sa më parë të qetsojni. Nëse ja arritur të distancojni pak dhe të qetsojni, do të keni sukses të silë një situatën të e aktuale në një vënd shumë të mirë. Dashuria, Yjet nuk parashikojnë ndryshime të mëdha kur është fjala për familje dhe marrëdhënie dashurore. Jeta juaj dashurore sentimentale gjithmonë ndikon në mënyrën komplekse dhe të komplikuar. Shenja 12 zodiakale peshit ka një lidhje e cila mund të presim e grindje dhe mos pajtime të gjatë për gjatë gjithë mojtë.